Pa ju heq. Unë di çfarë nuk duhet bëj. Unë di që nuk duhet të djeg, unë di që nuk duhet të shkatroj. Duhet. Ne nuk duhet të qelloj. O pa ju heq. Do të ai gesti bardhë të mandatit deputetit. Do dele keqja me gazetën e mandatit deputetit. Duhet të dini jo fakt komplet nga legislatura ai deputet. Lutem, ju duhet dini që Ervin Saljani është mbrukës i deputet. Besoj e dini, sepse duhet mbi po. Do të ndjeqim institucionet e parlamentit. Unë asnjë nuk i personalizoj bisedat. Do të merrej nga këshilli mandat, do të merrej një vendim, pastaj. Lutem, nuk mundi. Mos e zarojmë vetëm me dy politikanë. Leonard, mbetem pak te momenti që është e dukshme që faktori ndërkombëtar nuk e përkra këtë aksion të opozitës. Se kur e ka përkrahur? Dakor, po, nga njëra anë për çështjen e Shiko, të lutem me Denis. E vendimit të gjykatës kushtetuese. Pyetin deri në fund. E mbështeti, dhe i kërkon majorancë disa herë reaguan që majoranca duhet i zbatoj, ndërkohë kur vjen puna për këtë aksionin është kundër. Okej. Okay. Do të thotë kjo për opozitën. Ka që faktorët nuk fare, jo për etalon, por edhe për ndonjë sinjal në cep fare. Dal në ligjërimin e vetë, jo si kundër ka qënë njëherë dikur, kur realisht fjala ose deklarata u zinte e vënd. Si në kohën kur kritikon të me të madhe Zotin Berisha, me shumë të drejtë e mund, me shumë dhe i epte të drejtë opozitës e Zotit Rama, dhe në kohën kur ka ndodhë dhe kundërta, por u bën që nga 2017 e këti, që atyre o janë bërë me mecë, o janë bërë të verbër, o janë bërë të shurët, se unë nuk e kuptoj i do të faktorin ndërkombëtar. Okay. Ase, akoma më shumë nuk kuptoj faktin që të sa po të thash, që ishte ky faktor ndërkombëtar që i binte tamtameve kundër Berishës në qeveri dhe ledhaton të Edi Ramën në opozit, dhe nuk do të njëjta gjë sot që këta janë opozit dhe këta janë në majorancë. Duket si kur janë gjithmonë me Zotin Rama ose me qeverisën e tia, si në bashki edhe në qeveri. Pa. Iku kjo, nuk e marë për etalon. Ajo që unë nuk marë për etalon, a edhe atë si edhe në piroteknike. Pa. Unë dhe isha në qikës më, ma meni me modestik të pjesë, në qikës më i qarë në, ore, mjaftote që të zjeni karriket, të dilnin të aty për para, për të bërë një gjest qytetarie për flasë, pa. Dhe dili për para dhe s'kishe nevoja, dhe më thënë, për para parlamentare, s'kishe nevoja të vini flagët, okay. Se mjafton të kjo gjest që qytetarë që kalonin rrugë aty shumë mirë të kuptonin që ka një vullnet. Dhe turisti hollandez nuk do kishte turisti hollandez që thotë krahë. Nuk do kishte thënë që flasi për ai. E ke parasysh po. Që i ka dhënë shkasë edhe turistit. Ky është mendimi im, por ky është mendim prej një ose ky është megjithatë gestin e bardhit do ta ndosë. Po ky do primë spontane që zonjë. Po ky është një moment caktuar qendrim tani duro. Kjo është një qëndri për një opozite europianiste ose skandinave, themë. Do. Se asë europianiste nuk është. Do. Po për skandinave. Në që fëse ju pranoni që neve këtu jemi në Suedi, apo në Danimark, apo në Finland, pastaj më thoni mua ku të shkoj. Okay. Sepse unë mendoj, duro për ta mbyllë se 30 sekonda po flasë o burë. Po dakord, se si... Se ma ke bërë dhe më dhënë këshu orë zvice. Ju folet shumë për çështjen e Saljani. Folet më shumë për çështjen e Saljani. Nuk vazhdove atë koma.